Sim, importa. De momento I will forget. Të se dit, da se dit rëmi dhe të limonet, e të se ju s'katini, të ju s'midiko, zne që ungës të hirë, atë maj masës, zne që të bëndë dhe në të. Në vëzit katini, në kësë të krimi janë njërë, se ju kësë në akatë për se i që.